Të dhënat më të fundit të Institutit të Statistikave bëjnë me dije se gjatë vitit 2023 ekonomia shqiptare krahasuar me një vit më parë shënoi rritje në terma nominal me 10.24% dhe në terma real ose në volum shënoi një rritje prej 3.94%. Në vitin 2022 rritja e prodhimit të brendshëm bruto në terma real është 4.83% krahasuar me vitin 2021. Këto vlerësime vijnë pasi Instituti i Statistikave ka rishikuar të dhënat e PPB-s, duke i paraqitur ato me përmirësime në burime dhe metodologji, bazuar në kodin e praktikave të statistikave europiane dhe politikën e harmonizuar europiane për rishikimin e statistikave makroekonomike. Referuar të dhënave shojmë se Instat ka zhvlerësuar rritjen ekonomike të vitit 2022, për të cilin ishin dhe rezultatet finale. Para rishikimit, rritja reale në vitin 2022 vlerësohej në 4.86%, ndërsa pas rishikimit vlerësohet në 4.83%. Ndërkohë nëse flasim për vitin e kaluar, të dhënat thonë se rritja reale e prodhimit të brendshëm bruto para rishikimit llogaritej në 3.45%, ndërsa pas llogaritet 3.94%, pra 0.45 pikë më shumë. Prodhimi i brendshëm bruto me çmime korrente në vitin 2023 u vlerësua në rreth 23 miliardë euro, nga rreth 21 miliardë euro në vitin 2022, pra me një rritje prej afërsisht 2 miliardë euro. Për sa i përket strukturës së PPB-s sipas aktiviteteve ekonomike, peshën më të madhe në ekonomi për vitin 2023 vazhdojnë ta zënë shërbimet gjithsej me 47.96%, duke shënuar një rritje në terma real me 8.26%. Industria dhe ndërtimi përbëjnë 23.03% të PPB-s, të cilët në terma real patën këto ndryshime. Industria ra me 2.37%, ndërsa ndërtimi u rrit me 8.48%. Bujësia, gjuetia, pyë dhe përshkimi përbëjnë rreth 16.22% të PPB-s dhe kanë shënuar një rënje prej 1.82% në terma real. Nga ana tjetër, sa i përket kontributit, shohim se tregtia, transporti, akomodimi dhe shërbimi ushqimor patën ndikimin më të madh prej 1.65%. Administrata publike, arsimi dhe shëndetësia ndikuan me 1%, ndërtimi me 0.98%, aktivitetet profesionale, administrative dhe mbështetëse me 0.76%, art targetim dhe çlodhje me 0.23%, ndërsa informacioni dhe komunikacioni me 0.15%.